parole, ce l'on citit que nous bâle pharmacie ni chine pouti. Depuis ça, depuis ça qu'on est journaliste. Nere, stato che poi tu leggerai, ma vedi un articolo, tassa a documento. E chi ci va a fare? La voce della lista, futura documento, che mi è più pita che se sa cosa ci dice, ma fa scadonte. Tami, ne giorno mi fa ma tipo 3-2, per di cultivare da livello di informatista, e ti fa ma è, proseguì va a fare. E mi fa di un dopo me sintoma, fa marsisce scala 3, o sintoma, ishte një preparat, dhe një tos, ti më fut mua ca, gjëra që ku shë dizë nga qanë more. Por, unë janë në mendimit që në pisa loja aktiku, tuket do mëzdoshmërisht të ruhet cilësia dhe brendi. Jo kap e fut për të gjitha, në qënë se ka do në kap e fut, në të fukët, ama, cilësia e banave, do mëzdoshmërisht jetike për njerëzi. Ne du të ngrijemi një zëri që ti mbrojnë, të mbrojnë cilësin e barnave. Ne kërkom që barnat janë do mëzdoshmërisht jetike për njerëzit, të kemi një cilësit të garantuar. Ne ta japim besy në bëllu, të themi mere se kjo është e sigur. Ne jemi formë të jemi të sigur. Ka të kisha.